në derbin e kryeqytetit, 1-0 me Dinamon. Padyshim merit ka ky shikoni në ekran, Shpëtim Duro. Ka fituar grupi, pra ka fituar forca e kolektivit të kësaj skuadre. Forca të pabarabarta, pra në derbin e kryeqytetit, Partizani arrin fitoren e dytë brenda 3 ditëve. 1-0 me gol të Dritan Babamusës në minutën e 85 takimit. Një fitore pra që jep shpresë pra në luftën për mbijetesë skuadrës nga kryeqyteti, skuadrës kuqe. Ky është momenti i golit. Dritan Babamusa pra, kur mposhti portierin Sulejman Hoxha. Me këtë fitore skuadra e Partizanit gjitet në kuotën e 19 pikëve pra, ndërsa Dinamo qëndron në kuotën e 29 pikëve. Kemi përfunduar këtu të nderuar miq me këto emocione nga Qemal Stafa. Ju takofshim në ndeshjet e tjera.